Kryetari i Bashkisë së Korçës, Sotiraq Filo, ka inspektuar punimet për sistemimin dhe asfaltimin e rrugës kryesore në fshatin Goskov. Prej vitesh në këtë rrugë nuk ishte ndërhyrë, çka kishte bërë që ajo të degradohej e të kthehej në shqetësim për banorët. Për të dhënë zgjidhje, bashkia ka ndërhyrë dhe brenda disa ditësh pritet të përfundojë asfaltimi i saj. Konkretisht jemi duke asfaltuar një prej rrugëve kryesore brenda fshatit Goskovës. Ka qenë një kërkesë vazhdueshme e banorëve të këtij fshati. Konkretisht, aksi rrugor që po asfaltohet ka një gjatësi rreth 350 metër dhe në këtë aks janë investuar nga bashkia rreth 110 milion lekë të vjetra. Bashkia e Korçës dora dorës është duke ndërhyrë për të përmirësuar infrastrukturën rrugore në gjitha fshatrat e saj. Ne do të jemi vazhdimisht në punë, vazhdimisht angazhuar që në një kohë sa më të shpejtë edhe fshatrave të Bashkisë Korçës t'u japim të njëjtin standard të infrastrukturës ashtu si dhe qytetit Korçës. Rreth 1000 banorë të këtij fshati prej vitesh e kishin ngritur si shqetësim mungesën e infrastrukturës rrugore, çka sillte pengesa në qarkullimin e tyre, ndërkohë që tashmë me asfaltimin e saj shprehen të kënaqur që kjo problematik mori fund. Lere, unë po them, ndroj edhe fshati. Ja, ku ju thash, sa herë shkoj këtu e shkoj në djalje se vete në shtëpi, them kjo duke në shtëpi të mira, rrofshi e qofshi jalla. Ti që është asfaltuar, është mirë për ju? Mirë, shumë mirë. Rikonstruksioni i kësaj rruge është pjesë e paketës së hartuar nga Bashkia e Korçës për rikonstruksionin e rrugëve në përgjësi administrative, të cilat janë të dëmtuara dhe ka nevojë për ndërhyrje për rehabilitimin dhe kthimin e tyre në normalitet.